Ndaj Gjokë dhe Eduart Gurrës, Babë Birë është qëlluar me 8 plumba. Burimet kanë bërë të ditur se ndaj tyre ishte ngritur një pritë mirë menduar, ndërsa për këtë është vënën verifikim një person që dyshohet se mund të ketë lidhje me vrasjen. Të mërkurën banesa e tyre në fshatin Sum ishte djegur, ndaj Babë Birë u dhëtuan të ejnë drejt fshatit origjinës për të verifikuar dëmet. Mësohet se ata po udhëtoni me një mjet tip foristrat ku pak metra para mbërritjes tek ndërtesa janë qëlluar me breshëri kallashnikovi, duke mos i dhënë asnjë mundësi për të shpëtuar. Trupat e pajet janë gjetur nga policia në mbrëmje në mjetin ku ishin vrarë. 8 gëzhojat e gjetura janë çuar për ekspertizë balistike dhe daktiloskopike me shpresën e gjetjes së gjurmëve të gishtave apo mbetjeve të tjera që mund të çojnë drejt identifikimit të autorit. Në lidhje me shkakun e ngjarjes ende nuk ka të dhëna konkrete, ndërsa Gjokë Gurra ka punuar më parë si punonjës policie.